korrik 2017, Donald Trump dhe homologu i tij francez Emmanuel Macron ishin të dy në muajt e parë të presidencave të tyre përkatëse, ata krijuan një miqësi që duke je pamundur, dy udhëheqës shumë larg njëri tjetrit nga pikpamja politike që kërkonin të riafirmonin aliancën transatlantike. Qysh atëherë dallimet për çështjet e tregtisë, ndryshimin e klimës, NATO-n dhe Brexitin e kanë vënë marrëdhënien e tyre në tension. Banorët e Parisit që folën me zërin e Amerikës shpresojnë për një ndryshim të udhëheqjes në shtëpinë e bardhë. I would like Trump to lose. Unë do të doja që zoti Trump të humbiste. Nuk jam e sigurt se ai do të humbas sepse ka shumë mbështetës. Unë nuk di shumë për zotin Biden. Many people behind him. I hope that I don't know much about Biden. I don't know if President Biden would be Unë nuk e di nëse zoti Biden do të ishte një president më i mirë. Por shpresoj që nëse kemi një ndryshim në administratë, ne do të mund të ripërtërim marrëdhëniet normale me Shtetet e Bashkuara. Një sondazh i fundit nga YouGov sugjeron se këto pikpamje dominojnë në pjesën më të madhe të Evropës Perëndimore. Në Francë, pothuajse 2/3 të anketuarve dëshirojnë një fitore të zotit Biden, ndërsa 16% favorizojnë presidentin Trump. Danimarka favorizon më së shumti zotin Biden me 80% të anketuarve, kundrejt 6% që shprehen mbështetje për presidentin Trump. Në Gjermani, mbi 70% të anketuarve dëshirojnë një fitore të zotit Biden. Was hoffe ich? Ja. Shpresoj të zgjedhin një president të ri. Presidenten kriegen. Und wie ich es vorhin gesagt habe, es ist ja es geht Nuk kemi të bëjmë më me një shkëmbim argumentesh. Përkundrazi, të gjithë qëndrojnë në kampin e tyre dhe ata janë aq larg njëri tjetrit, saqë kjo më frikson. Und die sind sowas von weit auseinander. Disa banorë të Barcelonës i thanë zërit Amerikës se rezultati i zgjedhjeve ka të ngjarë të ndikojë në Spanjë. Su politika eksterior afekta. Ne e kemi parë luftën tregtare të zotit Trump me Kinën, Evropën dhe në fund kjo do të ketë ndikim në të gjithë Evropën dhe Azinë. Do afekta ato Asia e ato Europa, si. Në Evropën lindore ka mbështetje më të madhe për presidentin Donald Trump. Një sondazh i vitit 2019 nga organizata kërkimore Pew tregoi se më shumë se gjysma e polakëve kishin një mendim të favorshëm për presidentin amerikan, më i larti në Evropë. Vendimi i presidentit Trump për të rritur numrin e trupave amerikane në Poloni është shumë popullor. Presidenti Trump gjithashtu ka marrë vlerësime në Kosovë për përpjekjet e tij për arritjen e një marrëveshje me Serbisë dhe Kosovës. Kjo reklam në autostradën pranë aeroportit të Kosovës u financua nga një shtetas kosovar që jeton në Suedi. The reason I paid a giant billboard. Është për të nderuar presidentin amerikan. Shqiptarët janë populli më pro-amerikan në botë. Albanians are the most pro-American people in the world. Pavarësisht se kush do të fitojë, shumë evropianë besojnë se rezultati i zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara do të ketë një ndikim të madh në këtë anë të Atlantikut. Interesi për fushatën po rritet ndërsa zgjedhjet e 3 nëntorit po afrojnë.